iso në kadron vjen edicionin e ti të katërt në pazarin karakteristik të qytetit të Gjirokastrës. Çdo fundjavë për gjatë gjithë muajt gusht, pazari i qytetit do të gumëzhoj nga zërat e këngëtarve të muzikës iso polifonike. Neve sot këtu jemi, si që nga shikoni, jemi të parët që qelëm aktivitetin në iso në kaldrëm. Edhe jemi shumë krenar, edhe unë për vete time jam shumë i gëzuar që jam me këto tre yjet këtu, edhe më vjen mirë që sot të tregojmë vlera tona të këtu qyteti, edhe jemi të parët që ne e qelëm. Kjo është kënaqësia më e madhe. Unë kam që në moshën 10 vjeçare që mere me polifoni, nisi si diçka e vogël, një grup shumë i vogël polifonik, ku kisha rolin e Marsës. Unë qenë Fiona, jam 8 vjeç, dhe më më pëlqen shumë kënga popullore. Tradita, kultura, si dhe veshje tradicionale, do të jenë të ekspozuara për gjatë gjithë kaldrëmit karakteristik. Muaj i gusht është muaj që ka më shumë aktivitete, dërë vitin. Mund të themi, e nisim se shikoni sot me iso mbi kaldrëm, dhe çdo fundjavë të muajt kemi iso mbi kaldrëm. Do na shoqërojnë grupet folklorike më të mirë njohura të qytetit tonë, siç e nis Roland Çenkua, është grupi maskullor, është grupi zhulatit. Ndërkohë që mbrëmjet jo vetëm në muajin gusht, por gjatë gjithë muajve që ne kemi lënë pas, kanë qenë të mbushura me aktivitete të ndryshme, me muzikë, me humor, me filma në kinema dhe shfaqje teatrale.